Ndërkaq do ndalemi sërish për të folur sa i përket shkrirjes së Institutit të Albanologjisë me Akademinë e Shkencave, do të jemi me aktivistin Andi Tepelena. Zoti Tepelena, ju përshëndes. A është lajmi mirë apo i keq, le ta quajmë mbyllja e Akademisë së Albanologjisë ose ndryshe shkrirja me Akademinë e Shkencave? Përshëndetje. Së pari ju falenderoj që më dhatë mundësinë të shpreh opinionin tim në lidhje me këtë çështje. Mendoj sa pas ngjarjeve të Kosovës, kjo do të jetë një çështje më sensitive që po ndodh në të trevat shqiptare. Plus trevat shqiptare sepse albanologjia nuk i përket vetëm territorit zyrtar të Shqipërisë, por gjithë trevave shqiptare. Mendoj që është një lajm shumë i keq, një lajm shumë i keq. Mania për të centralizuar dijen, për centralizuar institucionet të cilat kanë një aktivitet të tyrën kërkimor, të pavarur, është një mani e cila vjen nga një mentalitet e cili vjen nga një epokë e kaluar e cila çdo gjë shikonte të pavarur, atë që ishte e shkëputur nga aparati kryesor burokratik e shifte si një rrezik real për pushtetin. Ndaj shqetësim me të gjithë ata që janë shprehur kundër jo bashkimit, por shkrijes, fjala shkrije duket fjala më e vend, sepse ne e dimë si përfundojnë pastaj këto institucione, përdorin ndonjë fjalë shu për ta kaluar but, por efektivisht bëhet fjalë për shkrijen e sajt në ombrellën në hyçmin e Akademisë së Shkencave. Dhe shtrohet pyetja pse që ka legjitime Akademia e Shkencave të fusin në hyçmin e vet institutin e albanologjisë. Po, por ne sipas Akademisë së Shkencave është krijuar me një vendim të ish byros politike të Partisë Punës të vitit 1972, ndërkohë që Instituti i Albanologjisë është krijuar që në vitin 1929. Ka qenë një testament i Mitat Frashrit 4 mars 1929, e cila gjithë pasuria, biblioteka e familjes Frashit të vjet në dispozicion të shtetit shqiptar dhe u krijuar në një farë mënyrë Instituti i Albanologjisë Shqiptare. Po, por sipas ministres Kushi, ministres së arsimit, kjo akademi ishte pothuajse inekzistente sepse sipas saj funksiononte në kundërshtim me ligjin. Si e shihni këtë deklaratë dhe së dyti, a e shihni si vendim politik këtë veprim të ndërmarrë? Shiko, unë pasha atë VKM-n e përgatitur nga Ministria e Arsimit, për mua është një paçavure turshme. Justifikimi ishte që me që enciklopedia e Shqipërisë apo fjalori i Shqip apo historia Shqipërisë do përpunohen nga Akademia e Shkencave, atëherë me këtë justifikim, atëherë edhe Instituti i Albanologjisë duhet të shkrihet të jetë pranë Akademisë së Shkencave. Nuk e kuptoj fare këtë logjik. Meqë siç e tha edhe profesor Fuga, me cilën ndaj të njëjtin shqetësim, si ka mundësi që institucionet duhet shkrihen të shkojnë pranë projekteve dhe jo e kundërta, projektet shkojnë pranë institucionet të cilat janë të specializuara për këtë punë. Akademia e Shkencave ka sistemin e vet hierarkik, ka degët e saj, ndërkohë Instituti Kërkimor ka një tashmë është identifikuar që bëhet fjalë për antropologjinë, për shkencat e arkeologjisë, historisë e tjerë, pra ka një specialitet vetën. Dhe kjo bashkim të një akademi e shkencave më duket jo vetëm e pa kuptim, por dhe e pa pranueshme. Çdo thot të ti bashkohet, pse do të kush është arsye kundërlishme, për çfarë është kundërlishme, ka një statut vetën ligjor, ka një trup po studiuesish të cilët po shkrin po japin gjithë kontributin për albanologjinë shqiptare dhe nuk e kuptoj arsyen. Mund patjetër që ka dhe aty probleme si mund të ketë në çdo institucion, por do t'i nështrojnë ligjit, kuptohet, që ose ka shkelje ligjore, apo mos munges transparencë, atëherë t'i nështrojnë ligjive të shtetit shqiptar. Si mund të zgjidhet? Gjatë qeverisës Berisha 1, për shembull, kemi pasur ligjin për shkrirjen e instituteve të ndryshme dhe lindja e Institutit Albanologjisë, ku përfshien edhe arkeologjia, historia e të tjere tjere, por statusi ka qenë i përkoshëm. A mund të ketë regullim religjor për këtë rast përveç shkrirjes? Pa tjetër që mund të ketë rregullim, kur në qoftë se ka vullnet politik për të përmirësuar një gjendje juridike, një status juridik apo organizativ, pa tjetër që ajo bëhet. Po thelbi është që Instituti i Albanologjisë ka një trashimi kombëtar të jashtëzakonshme, të vyrë, pra ka një personalitetin e vetë. Nuk bëhet fjalë ku për disa emra që masë mund të ketë dhe paknesi apo mund të ketë probleme
të ndryshme, por si identiteti ka të vetën të mirë përcaktuar edhe aty kanë dhënë kontributin e tyre ndër vite, mos ten ndër shekuj njerëz të cilët kanë pas një qasje kombëtare. Le të themi, dakord, po të marrim historinë me të vërtetë, midat Frashëri e La Testament, por në vitet e fundit, cilët janë disa prej projekteve të Institut apo Akademisë Albanologjisë që do të veçonit dhe si do të ndikonte kjo shkrirje në kërkimin shkencor? Unë nuk jam antar i asës që të kuptomi dhe nuk mund të di në detaje se kush janë projektet. Di, jam informuar për mes medjave që kanë projektet ndryshme dhe projektet të mbështetur nga Bashkimi Evropian dhe kjo është gjë e mirë sepse institucionet kur ka një pavarësi të tyre janë dhe më në gjendje të përfitojnë fonde nga të huajt bashkimit nga donatarët ndryshme sepse kanë autonomi pavarësi vendimare. Por puna që bëjnë zakonisht ata janë punë në terren, le të themi që studiuës, kërkues e tjerë janë punë terren dhe që furnizojnë pastaj edhe Akademia e Shkencave me këto studime, siç janë arkeologët, siç janë historianët e tjerë. Kjo nuk do thotë që do të jetë patjetër jetë mediatike zbulimet e tyre që kanë bërë ndër vite, por puna e tyre specifike konsiston më shumë punë në terren, përmes parqeve arkeologjike, përmes studimeve, shkrimeve, revistave të specializuara që e qartë, zotit e Pelena, e qartë, po pse do të pa mundësoj kjo punë në teren, kjo punë arkivore, le të themi, nga shkrirja me Akademinë e Shkencave, si do të pa mundësoj? Qëko se pari, Akademia e Shkencave për mua është një institucion i cili duhet ribërë, dhe më thënë, fakti që aty në kryet Akademisë Shkencave kemi një personaj i cili përket një epokët vjetër dhe nuk meriton tjetë në kryet të institucionit, sepse edhe zjedhët që janë bërë në ata akademi janë munges legitimiteti. Mos harrojmë që Skënder Gjinushi ka qenë kryetar partije ndërkohë nuk kishte dhënë akoma dorëheqjen kur u caktuar kryetari Akademisë Shkencave. Që këtu kemi një problem të madh me kryesin, me drejtimin e kësaj Akademie Shkencave, që për mua nuk ka as legitimitetin që të marri veprime për të shkrirë një institucion tjetër. Pra do të filloj e reformimi Akademisë Shkencave njëherë. Qarë institucion legjitimi është e kur në krye të akademisë është një person i cili është në konflikt të hapur interesi. Së dyti, nuk ka pasur një proces me sa jam informuar komunikimi dhe me Ministrinë e Arsimit. Pra Ministri Arsimit duket sikur është bën para faktit kryer, sepse nuk ka qenë Ministri Kushi që ka marrë me sa duket me kokën e vetë ka vendosur, po ka ardhur nga një propozim i Akademisë Shkencave. Dhe këtu ka një problem të madh midis komunikimit midis institucioneve që janë dhe të varësisë, kuptohet Ministrisë Arsimit, por janë dhe të pavarur në njëtën kohë. Pra Ministria Arsimit me një VKM e cila për mua është çdo jurist do ta shikonte do qeshte sepse nuk e justifikon fare e VKM shkrijen e Institutit të Albanologjisë. Po përpos kësaj do të kishte një proces komunikimi, jo të ndodhin para një fakt kryesë po flasin për një pombyllje një kiosk apo një dyqan, ndërkohë aty është puna e qindrave studiuesve ndër vite, e studentëve, e marrëveshjeve që ka lidhur ky institut me Bashkimin Evropian për projekte ndryshme dhe nuk mund të jetë kështu sa hapen mbyll syt, mbyllin shkrim di vend ndryrin një institucion. Kjo është e tmeshme, nuk ndodh as një vend botës, vetëm Republikë Bananash. Dhe mos harrojmë që institutet e albanologjisë nuk është vetëm Shqipëri, por janë në gjithë botën, kanë në Gjermani dhe në vendet perëndimore, sepse aty studiohet, aty burmoset dhe identiteti kombëtar. E qartë. Ko unë ka një mos përputhje me Akademinë e Shkencave, për misioni që ka Akademia e Shkencave, së mos në kohët moderne. Shof një kryesi e përbër nga njerë si përkas një epoke dinosaurushi që nuk janë as të azhënuar me çfarë po ndodh me treja teknologjisë, me shkencën. Shof njerëz që nuk lejojnë të rritë të jenë pjesë e kërkimit shkencor. Pra shof vetëm të njëjtat personazhe ndër vite dhe domethënë nuk e di se si mund të futesh në shetullin e akademisë, një institut i cili si ai asës ka edhe kërkuesve të rinj, ëh, pra është shumë afër edhe kërkuesve të rinj. Kjo është shumë e rëndësishme. E qartë. Zotit e Pelena, po, ju falenderoj, ju përshëndes. Faleminderit juve, ditë e mirë.